Në prag të protestës së 18 shkurtit, kryetari i opozitës Lulzim Basha ishte në Kamz, ku vizitoi disa familje në nevojë. Një prej tyre ishte familja e Shqyrit Durishtit, siç bën me dije Partia Demokratike, i arrestuar nga policia pasi u përpoq të sillte dritë në shtëpi për familjen e tij. Ai është jashtë skemës së ndihmës ekonomike. Është pa punë, ai dhe shoqja e tij. Janë pa punë të 5 fëmijët e tij. Disa janë moshë minore, por nuk merr ndihmë ekonomike. Sepse njësoj si 5.000 familje tjera të Kamzës, 4 vjetë më parë, këtu, Edi Rama premtoj se do të bënd të gjithë shka për të pamundurit, për shtresat nevoj, se do të ullët e taksat, se do të i vindë ndim, se do rristë ndimën ekonomike. Taksat u rritën, qmimet u rritën, qmimi energjis u rritë, as një nga familjet nuk ka pasur rritjet ndimës ekonomike, mira familje janë larguar nga skema e ndimës ekonomike. Qeveria ime nuk do të dërë asë një familje, pa buk, pa uj, pa drita. 200 kW e parë për çdo familje ndihmë ekonomike, në qeverisën time do të paguhen nga buxheti i shtetit. Në një prononcim për mediat, Basha u bëri thirrje qytetarëve të ngrenë zërin për padrejtësitë dhe vështirësitë e jetës së përditshme. Opozita i thërret në lëvizjen që nis me 18 shkurt. Kësaj do t'i japim fund me 18 shkurt. Politikës që gënjen për të marrë pushtetin dhe pushtetin e përdor për të pasuruar dhe për të shtypur popullin e vet. Prandaj me 18 shkurt, garanti, nuk do tjetë thjesht dhe vetëm Lulzim Basha. Por bashk me Partinë Demokratike, bashk me gjithë qytetarët e bashkuar, ne do të kthejmë qeverisin tek qytetarët, do tjetë qeverisje e qytetarëve. Garanti do tjenë qytetarët. Me 18 shkurt, lëvizja që nisim bashk do tjetë e pak thyshme. Pushteti njëre mirë do i takoj njerëzve dhe jo më një grushti politikanës e një kasët korruptuar. Basha u ndal më pas në takime me banorët dhe strukturat. Opozita synon një protestë të vazhdueshme për 18 shkurtit në mbar vendin, ndërkohë theksin nuk po e vë vetëm tek kërkesat specifike për lirinë e votës, por rëndit një numër faktorësh social dhe ekonomik që sipas saj i bëjnë zgjedhësit të pamundur që të shprehin lirshëm vullnetin e tyre tek kutia e votimit.